Prodhimi i ulirit këto vit shënon rënje dhe kjo po shoqërohet edhe me dyfishimin e çmimit të vajit të ulirit. Çmimi i shitjes së vajit të paambalazhuar varion nga 700 deri në 1100 lekë për litër. Eksperti i bujqësisë Agim Rapaj pohon se këto vit është periudhë mesatare e prodhimit të vajit të ulirit, edhe pse ka shtim të rënjeve të reja dhe të fabrikave prodhimi mbetet i dobët. Thatësira e ndodhur në muajt prill dhe gusht sipas tij ka ndikuar negativisht tek ullinjt. Po, si vjet është një sezon mesatar i prodhimit të vajit të ullirit, si vjet fermerët kanë një kosto më të lartë, dhe në muajin gusht pati një thatësirë, kjo ndikoi negativisht në sasinë e vajit për një rrënjë të ullirit. Çmimi realisht është në nivele të mira. Pronari një ndër fabrikave të vajit, i cili ka 27 vite punë në treg, pohon se ka pasur një rënje të kërkesës për prodhim vaji. Sipas tij, vendin me prodhimin më të ulët të ullinjve, për arsye se janë shekullor dhe prodhojnë një herë në 4-5 vjet, e zë Tirana. Tirana duke pasur ullim shekullor, ka shumë pak prodhim. Më në shmështërin Tiranë se sa në përrethe. 8.000 lek mund tjetë minimalja, 10.000 shitet të në Tiranë. Dalja mund tjise 5.000 dhe 6.000 lek që variose 4.000. 10.000 lek, valla e shtrejnë. E në popë dhe shka lek e mutër. Këtë 8.000 lek litre. Normale që çmim normal është. Po vitet e tjera u shit pak më pak, po periudha më e mirë sipas Rapajt për prodhimin e vajit është nga 20 tetori deri në 20 nëntor. Kjo periudhë nuk ka sasi të lartë vaj, por ka cilësi të lartë, çka rritet çmimi në treg.